politikbërje, por gjithsesi ju e dini që betejë kryesore ose një prej kushteve të anormalitetit institucional me cilën opozita ka bojkotuar dhe penguar punën normale të institucioneve ka qenë pikërisht edhe bashkëdrejtimi i Komisionit Reformës Zgjedhore për cilin ne po flasim. Kjo, si do t'ja dilni nëse do të ketë tratativa dhe këmbgulje për ta penguar kolegët analistë zhvillimin e tij? Besoj që kolegët analistë do të vinë në ndihmë edhe me eksperiencën e tyre të madhe në gjithë këtë histori shqiptare. Është përsëri një ngjarje alla shqiptar, se çfarë do thotë bashkëkryetar. Në atë komision, qenia kryetar ose antar, pra bashkëkryetar ose antar, nuk ka asnjë, le të themi, favor. Nuk ka, përveç se pjesës menaxheriale, padyshim kush e thret mbledhen, kur thritet mbledhen, në propozim, gjithë secili antar është i barabartë. Në diskutim, gjithë secili antar... Është i barabartë me gjithë ato përtej simbolikës së bashkëdrejtimit komisionet keni edhe veton e bashkëkryetarit. Po, në këtë rast ju njihni Alibeën dhe palën e tij. Jo, për çfarë është? Nuk ka asnjë veto të qëndësishme. Pra, vota e komisionit... Qfarë do të thotë nuk ka veto të qëndësishme? Vetoja ka vlerën e saj si veto. Dakord, pra. Po, jo, po vota e komisionit nuk është një votë që merë vendim për ligjin. Komisioni diskuton, negocion, debaton, natyrisht dy kryetarët ose bashkëkryetarët kanë vetëm menaxhimin e ngjarjes, por nëse palët bien apo s'bien dakord, nuk është komisioni, është vota në parlament. Në qoftë se ka 84 vota, kalon ligjin. Në qoftë se s'ka 84 vota, nuk kalon ligjin. 84 vota për cilat do të diskutojmë pas pak. Zoti Klosi,